Lindita Otarson është këngëtarja e cila na bashkohet në këtë pjesë të fundit të vizionit të pasdites. Unë e përshëndes më njëherë sepse kemi në Skype sikurse edhe e shihni, është kënaqësi Lindita do të kemi në vizionin e pasdites. Mirë se vjen. Faleminderit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ne do ndjekim fillimisht një material për ty dhe më pas rikthehemi. Është një nga shqiptarët e para që u vendos në Reykjavik të Islandës në fillim të viteve 90. Aty ku mori dhe formimin e saj profesional akademik për kanto. Lindita Otarson Gaberati, mahniti me energjinë e saj për të ndjekur ëndrat si nën e tre fëmijëve dhe përkushtuar në një vend si Islanda. Ajo që e vogël kishte pasion pianon dhe studioi për të deri në 8 vite. E me që nuk ju dha mundësia më shumë, ajo vazhdoi studimet për letërsi në Tiranë. Në vitin 1987, ajo u emërua mësuese e shkollës së mesme në fshatin Kutallit të Beratit. Më pas, ajo u njoh me bashkëshortin e saj islandez, duke e bërë të lëjë vendlindjen e saj për të zhvendosur në Islandë. Saga islandeze e Linditës u pasua me atë norvegjeze, ku prej 18 vitesh Norvegjia është atë dheu i dytë nordik i saj. Në vitin 2018, Lindita mori inisiativën e saj për të krijuar korin e parë vokal në Skandinavi, të quajtur Koralb. Ky kor, i cili përbëhet nga 14 deri në 15 zëra vetëm me këngë shqiptare, realizon koncerte të shumta në Norvegji. Së fundmi, Lindita ka filluar të jap mësime falas mbi gjuhën shqipe në Norvegji, një herë në javë, duke kontribuar më shumë për vendin shqiptar nga larg. Vitet kalojnë Lindita, po me sa duket të rënjës shqiptare nuk harrohen, apo jo? Ngelen dhe bëhen akoma më të forta. Edhe më të forta, pra është kosa, ti mundohesh të mësosh edhe gjuhën shqipe aty ku jeton. Megjithatë fëmijëria ka qenë në Berat, apo jo? Si i kujton ato kohët e fëmijërisë në një fshat të Beratit, në Mosgaboja, apo jo? Jo, dëgjoj, unë jam vetë kam lindur në Berat, aty kam jetuar gjithmonë, po kam kaluar një pjesë të pushimeve tek njerëzit e mamas në fshat. Po vetëm, më thënë, në Berat gjithkohë. Nga Berati. Po si e kujton fëmijërinë tënde? Unë kam kujtime shumë të mira. Shumë të mira dhe midis se them dy shkollave, shkollës muzikës, shkollës atë kryesore, do të ku merrni mësim, me shoqjet e mia shumë të mira, duke luajtur, duke një fëmijëri të lirë, mund të thosha. Sa vjeç e ke ikur në Islandë më pas? Un kam qenë 28 vjeçë, diçka e tillë. 28 vjeçë. Nga Berati në Islandë si ka qenë ai ndryshimi, se besoj ndihet në momentin e parë që vendos të shkosh në një vend të tillë, apo jo? Ndryshimi do më i pa përshkruar. Nuk e kisha menduar, domethënë që mund të shikoja një vend të tillë. Nga Shqipëri, më 93 jam larguar. Shqipëria akoma ka qenë primitive, s'ka pasur as shkallët prej korrenti, as bankat s'ka pasur asnjë gjë. Dhe unë shkoj në Island, që Islanda dhe për europianët dhe për vendet perëndimore, domethënë ishte diçka shumë e veçantë. Por ishte një vend, domethënë me një, si ta them, me dy stin, me dimrin edhe me pranverën. Kurse unë kam shkuar në qershor, temperatura ka qenë 7 gradë. Aty ka qenë shoku im i parë. Plus të gjërat e tjera, qielli i madh, njerëzit të mëdhenj, dielli që nuk perëndonte, ato traditat, zakonet e tyre ndryshe nga ne të shqiptarëve. Po. Si erdhi vendimi për të shkuar në Islandë në ato kohë? S'kam pas në një mendim, po u takua me tim shoqë aty, dhe më thonë kryoa. Ju jeni një në Shqipëri, apo ku je takuar për e të parë me të? Në Shqipëri, në fillim në Tiranë, një shkollë për fëmi, në atë kohën kam qenë Epis Bahajt, dhe aji ka ardhur në Shqipëri për të një marë për hapjen e kësa feje. Aty mi lidhur, pastaj më vonë vëm një ultim, në përmjet të Balkanit, nga Tirana deri në Bukuresht, aty ullëm për 20 orë dhe aty u njohë, më fejuam, pas një javë. Koha që kaluat më shumë me njëri tjetrin. 20 orë, po, për më kanë të më përpara, dhe më të më para 2 muaj para se të... E kështu kjo historia, edhe fëmi tonë kërë e tregojnë, të më thëmë është një histori shumë e qmëndër, po ja që akoma vazhdo... E guximshme edhe nga ana jote, po me sa duket ka shkuar çdo gjë mirë për derisa krijuat edhe familjen tuaj. Me siguri që ka shkuar mirë, i ka dhe ato të pjetë të vështirësit e vete, kërë të zirë së gjërë ka në mundi, po që kur ke njëri ju ka të shirë dhe kur është i sinqertë, të më thënë gjërat
Ecin. Cilat ka qenë vështirësitë më të mëdha që ke hasur Lindita, duke patur parasysh që ishte ndoshta edhe i huaj, pra nuk ishte ndoshta kulturën apo traditat me cilat ti vet ishe rritur dhe u përballe me një realitet tjetër edhe kur erdhe në Island. Kan qenë këto vështirësi? Kam po sigurisht, më thëse ma mutesh një kausisht të ndërtoja një martes, në atë ko për shumë atë që pe fjallë për bashkëpunuar, bashketuar me t'i këmë. Dhe vëdhëm për mua, të vëdhëm fejova, martova, pa. Një vënd tipit të ndërtoja martesën, ndërtoja mardhënjet me familjen e ti, ndërtoja vetë vetën, Linditën nga e para, se më duke si kur unë humpa aty, u shkërmoj që në kuptim, të da fillu e prapë nga e para. Pa. As diploma, as i gjëtëm, dhe as që s'kisha kisha mësuar, më thë nuk më hynë në punë në fili. Pastaj me erdhen, pastaj gjithë që nga Shqipria, pastaj me kam dimosh gjithë që kam mësuar në Shqipri. Ndjeve si e tronditur profesionalisht, si kur nuk do vazhdoje do të më atë për cilën kishe studiuar, apo që kishe ndjekur apo jo. Po, arsye sepse domethënë nuk mund ta mësoja, ti mësoja të tjerë gjuhën shqipe kur nuk e dija gjuhën islandeze, ishte nuk mund të bëhesha mësuese. Dhe aty filluar në kopësht, aty kam, domethënë, më kanë ndihmuar diploma e mësuesisë, aty më njohë diploma si mësuese në kopësht, po jo mësuese shkolluare kopësht që kanë domethënë këtë shkollën e sot me këtu dhe edhe në Norvegji. Por aty më thonë, jam djerë mirë me fëmijët, aty më sova shumë lirë, shumë gjunë, sepse fëmijët kanë një cilësi shumë të mirë, nuk të gjykojnë, një aftëm që të komunikosht në datë plasësh, edhe ashtu pashtova. Pas taj më mora dhe me gjera tjerë, kam dhe mësim shqipë rifugjatve që e erdhen gjatë kohës e luftës të Kosovës. Pas edhe më vonë kam dhe mësim e natën, në shkollë, në një shkollë Namsloka Reykjavik kur quhet, është një më të me kurse të ndryshme të gjuhëve të ndryshme. Për sidomos për të huaj që mësonin islandishtën. Aty kam dhënë disa vjet mësim, jam bërë me përkthime. Kjo më ndihmoi më që të mbaroj shkollën e kampus. E kuptoj. Megjithatë ti ke mbajtur edhe atë muzikën tradicionale shqiptare. Pra nuk je shkëputur. Është pak e çuditshme se kur unë kam qenë e vogël, domethënë se gjithmonë radio nga hapen në 6 mëngjesit mbaroi derisa të mbyllë kur nasin të gjumi. I dëgjoja këngët popullore, po se si më dukesh, domethënë dukesh pëlqen shumë pak snobe, më pëlqen në këngë këtu, muzika klasike, ariet, opera, edhe nga që studioja edhe piano. Kurse me kalimin e kohës, sa e ta vlerësoj dhe ta pëlqej më shumë, ose me kalimin e kohës pas e kërkova bilist, i kërkova dikujt nga Beratim të dërgojë këngë të përpunuara popullore. Më kanë ardhur disa partitura, aty fillova në çdo koncert që kisha e kisha një këngë shqiptare. Është interesante, ndoshta edhe për shkak se ndjeje mungesën e Shqipërisë, ndjeje mallin dhe vlerësoje më shumë pjesën e traditës dhe të muzikës së hershme. Është vërtet. Po, është më thonë njifet nga ana e antropologëve, do njeriu del nga shtëpia dhe kthehet përsëri në shtëpi. Kthehet në fizikisht apo kthehet në mënyrë simbolike, metaforike, kthehet. Edhe unë e kam provuar vetë këtë kthim. Në fillim në Island 11 vjet para nuk kam udhëtuar në Shqipëri sepse edhe gjenda ishte shumë e trazuar me fëmijë të vegjël. Dhe e mbylla një parë, pamarë se kisha një pjesë të familjes time aty në Reykjavik. Pra, domethënë nuk kisha lidhje, nuk kisha më e mbylla atë për 11 vjet. Pastaj me kalimin e kohës e kisha domosdoshme domethënë lidhesha përsëri me shqiptar, era Norvegji, pra të pak e rezervuar, duke mbajtur më shumë pjesën islandeze, në norvegjisë, pjesë vjen çudi sepse një pjesë e një grupi teatral që mora pjesë në fillim këtu më thoshin, po ne të kemi ditur nga Islanda aty, pse shqiptari, pse këndon shqip të lëndita, të shponi në shqiptar, po ne të kemi ditur nga Islanda këtë thosh. Unë do të prezantohesha, vi nga Islanda, po me origjinë jam shqiptare. Por edhe ishte në mënyrë të pavetishme, ndoshta nuk e ndjeja vetëm tamam në rrenjtë e mi. Kurse sot për shkak miqet e mira, miq më të mirë i kam shqiptar. Po kori që ke krijuar, që besoj ka edhe element shqiptar apo jo? Po, ka shumë, ajo është pjesa udhëtimit tim. Pjesa udhëtimit ka që dhe albumin që kam bërë, edhe që kam shkruar në Shqipë, dhe që kam po në Shqipë, se e harrova Shqipën për ca kohë. Ashtu, o? Se u mora me islandishtën, mora me po. Po, është, edhe më dhe nga, ja, e nga kuar me, se më dhe nga më të roqë shumë dhe kultura islandese, edhe pas e më ke kohë. Me gjitha të kori ka shqiptar, lindita element pra... Kori ka vetëm shqiptar. Unë kam pasur gjithmonë të shtyhe se më vjen çudi, por shumë ne shqiptar këndojmë. Futemi domethënë në Hamdreka dhe Darka, rrotullojmë qelimin, dallzojmë, këndojmë, por kurrë nuk kemi.
Është diçka shumë e rëndësishme për ta mbajtur gjallë dhe realitetin shqiptar teksa ju duhet të jetoni jashtë apo keni zgjedhur të jetoni në vende të tjera, kështu që unë përgëzoj edhe për këtë gjë. Falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites Lindita. Ishte shumë kënaqësi për ne. Ja, kënaqësi ime. Falenderoj dhe të përshëndesim nga Tirana. Ne këtu kemi ardhur në fund të programit për ditën e sotme. Ritakohemi nesër në 17:50. Qëndroni me ne.